Mirë broma dhe përshëndetje, shkojnë edhe me nejtë Smajlov të Rodhës. Përshëndetje djem, përshëndetje vojza, beqar dhe beqareshat matë fort në Shqiptari. A ku të zënë qika më thënë bukuroshe sonte? Bukuroshe jeni. Mirë broma të ashtë? Përshëndetje, mirë broma. Zojan t'i gonë mirë broma. Përshëndetje, Lull. A je mirë? Mirë. Mirë broma, Papa Valan, a je mirë? Mirë broma, si ja jem një lull. Mirë, kalon, mirë. Njerëz të mirë, janë është java fundit e këtij viti. Kemi disa takime, disa analiza, janë takime të cilat janë bërë dhërat për babadimit, janë bërë me short. E keni pa mram takimin e parë i cili është mbajt në mes të Besmirit dhe të Stellës, një takim i cili edhe mos ta kish zgjedh shorti e kishin pas fatin me u bë bashk në takim, sepse po mduket që kanë një përpëlqimi edhe për ju shkon dhe qysh ma bjeti. Lesht veç muj më thonë puna marë në 2022-shin. Do të shojmë takimin, ta keni të qartë që këto takimet të cilat i ka zgjedhë babadimri janë takimet të cilat e kanë pas një skenar, një rrethon, dhe me thonë teksti se çka do të folet jo, po masi ju keni lyp kështu për shembull si takimi fundit me flia, do ta bojmë me flia. Ki lyp kështu ja kemi përshtat pak a shumë. Edhe ma tepër është se sa mujnë me u gjetë edhe një talent i tyre në këto takime të imponume prej shortit, se sa mujnë me u gjetë edhe çka mujnë me bo bashkë. Vazhdim do të shojmë edhe takimet e tjera, edhe 2 takimet e tjera, prej 6 takimet që ka zgjedhë babadimi, 3 kanë dështu, 3 janë majt. Pse kanë dështu, për çdo emision do ta folim nga njërin prej takime sepse ka dështu. Kështu që shkojmë pak me takimin 1 minutë dhe kthehemi me Besmirin dhe me Stellën. Mashallah, mashallah. Si je? Ku je Stel? Ja, se shtresa fundit mbarova. A po të pengoj? Jo, fare, mund të ulesh. Faleminderit. Mashallah, më ke befasu, a? Na zakonisht takimet i shojmë bashkë para fillimit të gjërimit, me kriju një farë atmosferë ashtu edhe i raport që të gjithë thanë, wow, kjo është takimi ma interesant, ma i miri, kështu që e kem po, ha? Flia, ku e love? Kush? Flin, ku e love? Po dhe? Lapa, tegla turshive, djathi aty, kush pi prejnë, lak e shtim krinë mas pari. Ka që kash një gjylle bëjke. 3 vetë një fli mi hongër fill, ka dalë qiko, ma pak. Qashtu? Gjithmonë ku të mungoj jo dhe zakonisht ndodhin sa sene, aja ke dhomërin të A di me prej fliti? Po, a më vesh sopa të vogla unë veç. Po dhe? A di pse edhe picin kur t'i thojnë lullit, a pi do me 6 gjyla, me 8 gjyla, thot me 6, thot se s'mëj mi hongër 8. Lulli oke. 6 gjyla. Para se me vazhdu me analizën e takimit, kisha pas qef mi falendru disa nga sponsorët tanë, ata të cilët nga kanë përkra gjithë sezonës e parë, po edhe të rritë të cilët janë në sezonën e dytë. Faleminderit Moda City, një butik i mrekullueshëm, një qendër tregtare, ma mirë me thonë, se jo veç butik, në Mentori Center, në Frejzaj, aty ku janë modelet më të fundit të robave për meshkuj dhe për femna, ata që gjithmonë kujdesen për dukjen edhe veshin e djemve dhe vajzave këtu, gjithmonë kush dënë mu vesh dhe ku i përshtaten modelet, shkoni, këshërni, ka malë të mirë, kanë pru për fund vit, po qëfë se dëni me qelë butik, vetë mujnë mjë furnizu me shumic, pra qëfë se s'kini ko hiq, hini një Instagram, ishini modelet ja u binë me post drejtën shpe. Faleminderit shumë Moda City. Ndërsa të gjithë ju bashkëdhëtar që keni shfrytzuar rastin më ardh këtu për festat e fund vitit, e di që ku shkoni atje ja keni arru ujë në shutja u ngrija, na i sanë me gjithë atje jashtë se ngrijet, po Dërguti atje në Zvicër në Bern është Dërguti House Technic AG Dërguti. Faleminderit shumë, janë një kompani e cila bën instalimin e nxemeve dhe të ujit, gjitha modelet më të fundit me projekt prej fillimit e deri në fund deri te sanitaria, kështu që gjithmonë të Dërgutin këtë numër telefonit, qëfë se keni diçka në Zvicër me ndreq, punëtor shqiptar, gjithmonë më të mirë #1. Faleminderit shumë Dërgutin.
Si dhe kompania Sigma General me pronar Besnik Musliun, e cila është kriju si motor e kompanisë Zvicrane Sigma Tech GmbH, ku kryen këto shërbime: pastrim general, mirëmbajtje të shesheve, parqeve dhe oborreve, dezinfektim, pastrim i tepijave dhe gjitha llojet e pastrimit. Transportin për pastrim të tepijave do të bëhet falas në krejt Kosovën. Kompania Sigma General do të filloj me shërbim intensivisht me datën 3 janar të vitit që po vjen. Të gjithë terminet mund të bëhen në numër të telefonit, në WhatsApp, Viber apo edhe në Instagram dhe Facebook. Sigma General SHPK, lokacion e firmës e ka në Shtime Belinc në Fejzaj, si dhe shumë shpejt do të bëhet hapja së shpejti edhe në komunat e tjera. Faleminderit Sigma General. Do të vazhdojmë me takimin? Këtu ja. Mirë se ke ardhur, si e? Mirë, faleminderit. Dash? Po, dhe më normal që kjo është kogja një takim familjar, më dok? Familjar. Se e kena arru, po. Vetëm se isha të ju prit edhe prindë Besmirit me ardhë, po nuk e ardhën, nuk e di pse. Vjen shumë mirë që si takim kishtë dhe më anë edhe kishtë edhe qëllime tjera, nuk kishtë edhe vetëm takim dashurie, thjesht me të regu edhe popullit që na i runë traditat tona të mërshme, që kanë qenë për marrë për atë, edhe të veshja ke diçka shumë mirë. Këta në bisedë normal që nuk pritet diçka ma shumë rrëth pak qashtë dashurie, ose diçka në skenë që nuk mund më realizu. Ju kam përshat ma shumë edhe veshje se çfarë e patëm. Më thënë drejtën takim përgjithësi, që takim më pëlqej shumë, pregaditja ka shumë e mirë edhe prej stafit, edhe prej televizionit. Mirë, jo, takim bashkë familjar nuk pat ashtu afërsi pat, sepse këtë dëshirat e Besmirit, po mendoj që ja ka plotsu Stella pak a shumë. Nuk e di unë ma shumë e morra masi që kanë qenë takime dhe më thonë babadimrit, për ato nuk dhashtë e farë analizë, nuk e morra ma shumë se analizë dashurie, edhe besoj që do t'i marrë takime tjera për bosë për dashuri. Po dishka ka dash të këta dy, se këta dhe ngëzumas shumë t'i psiu ka ra. Nëse marrë që ka diçka, të aja pjesë për shembull kur tha kjo që unë e kom bo flien, tani masën nga dërë që se ka bo flien, atëherë i bjen që paka shumë më do sikur loj, normal. Ka pas loj, ideja ka qenë, kështu që ta bojmë një takim ku dëshirat e këtij do t'i plotësohen, vajza nuk di me bo fli, ta bojmë që po di me bo fli, po shpejt nuk mësohet për mos me dal, edhe ta qesim që në fund gjetëria asaj ka përsit flin që m'ja plotësu dëshirat. Bile edhe print e këtij ku në Gjermani atje tha më s'kini babe i non huvamu, me mi jap ta për 2 ditë, ta sot ja bi këtij sa për takim. Po pres për takime tjera aty shumë mental më. Okej, faleminderit. Andigon? Këta kanë qenë takimet imponume, gjithsesi mu imi gjyku për punën e aktrimit edhe punën e bashkëpunimit që e kanë tregu me stafin televiziv. Gjithsesi në Ismailov na e kemi si mision me zbulu pak edhe talentet tjera që i kanë pos kësaj që janë kandidat këto për me gjithë partnera, i kemi dhanë shansat të gjithë dhe thuja se që të tregojnë talentet e tyre të ndryshme. Kjo ka qenë një sprov të cilën e kena bo si produksion për mi pas e si gjindën në rrethana të ndryshme. Duhet me u vlerësu shumë puna e Stellës, është kallëzu shumë bashkëpunuse, i ka marrë rrethanat shumë shpejt në dorë, e ka bë një pjesë shumë të bukur, e pjesa e fundit kur ti ke hy për shembull me lyparët, nuk e ka indit këta që ti keme hy edhe bashkë që kemi qitë që ashtu në qatë pozit, po aja është gjindë shumë bukur edhe e ka nëzirë situatën shumë bukur. Besmiri ka qenë shumë i gëzum që e ka pa vetën me veshje kombëtare edhe ka mujtë me bo foto. Më parim ka qenë kënaqësi me bashkëpunu me ta, kena hek pak ma atë flin aty, kena hek pak ma atë flin se na u djekë të saj që e nëzëshim e prapë me përsërit skenat, kena hek pak ma atë flin, po si të që tjetë ka dalë një gjahë shumë e lezeqme, edhe besoj që kena mi qaros shikusit tanë për vitin e ri me këta takime gjysëm skeqe. Gjysëm skeqe, paka shumë. Me fli. Përveç, fli për këtë poblina, veç që fsezojnë brumin në ndetë, në dorë. Ndetin e Adriatik brumin, ky ma i gjelë të deti janë, ndetin janë të rshit edhe djathin. është falongi djathi del në vlorat jemi shtit, të rshitën ndet, bojnë të mira, s'fishën kur. Po marrim mendimin njerë të dy protagonistëve,
e tham, janë si formë të skeqeve këto, po gjithmonë me gjëturinë e tyre, dhe më thonë përveç aktrimit, është ardhën shprehje dhe gjëturia e tyre se në kësi raste se çka mujnë me bo dhe ç'është mujnë me bo. Bravo, shumë mirë, edhe ke qenë i lumtur për veshjet, po jap një mendim temin, mirë je mundu gjëturinë po Stellës ku ti thume se këqyr kamerën dhe me kam di se s'ka kamerë këto. Okej, po nisim, më se këqyr kamerën. Jo, kamerë të. Mirë, hajde po shkojmë, më se këqyr kamerën. Jo, ve. Jo, edhe Agnesa ka atë, edhe Stella. I shofin kamerat. A e të këqyr kamerëna? Jo. A ka marrë dhe baba nona? Po. Jo. A ki bo flin veta? Jo. Po. Mirë. Besmirë? Shkam me thonë ku me ja fillu mas pari se... Me zomat madhë? S'po di ku me ja fillu mas pari. Nëse jam për midisit, zakonisht flin për midisit, qoshet jo lojnë të fëmijëve. Unë ku jam konë udhës të arë këto në studio se kom ditë se kanë më mprit teshat, flia, qaje, qëto 3 pika si kom ditë që kanë më mprit. Tani Stelen se kësha pas në jakë shumë tesha komptare, a më shumë mirë për rishën. S'po di shka me thonë, po më ngojnë fjallë. Ti bojmë na pyetjet edhe Dimas në isha kime thonë. Për shembull, foto të gute me i qitë edhe pse ta mos i qitë para takimit të gute me i qitë edhe ku shikon ma i lumtur me ato foto. Baba më ka thirrë për Gjermanisë. Më tha djali më tha po më pëlqen shumë, e veç vazhdo, veç sukses. Edhe për foto mire kje kom qitë, edhe si ju kom veta me qitë, Jo, mos me s'ka qitë. derë, se i gëzushëm, nuk ka pas ku gjutë keq aty pse i ki qitë fotot, po do shta me qitë muhabetin se niva që t'ka thirë baba. Po, më ka thirë, i pëlqejti shumë, tha, po kam qef me po takimin, thash, del qëto ditë. Edhe mu s'ma ka morë me që del takimit qëto që po shparzet pra paskenës, po keni befasu, koni surprizë shumë e madhe për mu, edhe faleminderit edhe në herë Antigon që e ke pas këtë ide. Faleminderit Di për s'kam me juve thonë që më keni shumë. realizu. Stella, Pas ka qitë jashtë. është i lumtur, është si befas, ka qenë dhurat prej nesh për ty. E shumë për juve. Të metet këtë jetën kjo si dhurat. Kur të plakësh, dhe më thonë herë do kur do mas një vjeti, kur të plakësh, kujton. Atëherë, para takimit, unë e dija se çfarë do bëhej, kështu që Besmirit nuk i kisha treguar, se mua nuk më mban gjë barku, por ja që nuk i kam treguar. Dhe ndërkohë me kam s'fol me marrë bark, tjetë herë. kam marrë shumë e gëzuar dhe gjithë që më pyesnin çfarë që ke ngritur mirë nga gjumi dhe siç e mora me shumë gëzim, takimi doli super, të dy ishim shumë të lumtur sepse nga takimi i parë dhe ne të dy e pranuam që nuk ishte ajo çfarë prisnim, por siç kishim dëshirën që të ndodhte takimi i dytë, shorti baba Dimri, kështu që na ra përsëri bashkë, kështu që me takimin e dytë edhe ne ishim shumë të lumtur. Kështu që ndodhi Ajo përvoja e flisë edhe pse s'ki qitë kur, që u doshe vesh një në anë sa me bo përgjirime që kishe po po, qatë. vetëm mu dojsh pak, por nuk ka problem, sepse ishte shumë e Po, mirë qatë- dhe ne u kënaqëm duke ngrënë. Dhe endët në fund që u kënaqa duke i larë. Dhe bujliri cili herë që të kujtë Po. nxehtë, herë që të kujtë ftohtë. Duhet ta salesoj. Kjo, s'është problem. Atë herën e parë kur ja nisëm me bo atë Romollakin aty, mandej edhe ato 2 vijat, po dhe atë rendin e fundit. Më doke si tash që ndalën TikTok ata me hunë që pi bojnë ata topa. To isha t'ja boj me hunë edhe është mirë kush dhe me punu kësi aplikacione mi boj fli aty dhe kush pi bën flin me hunë. Ha? Tali e qetë. Talit i del si tavolinë e gjomës ashtu se ka bën me hunë edhe syzat aty e vzatojnë gjomën. Ha? Shumë i të përmen TikTok, mos ke dish, mos ke një dhe të këtë si e në Po, ju më hi si të në tjertë, që këtë dash ma bo reklamën dhe me. Mos harroni! Mas emisionit gjdo të shtune, që është emisioni kryesor, mas emisionit loj, unë edhe shpëtim deski gjithmonë kena, vesh një herë një avë do t'him, jo si tjerë që po hinë për natë, e kem vesh kështu si sfit,
po kem qef edhe përmes giftave të cilët mbledhen me boni diçka të mirë në fund, ashtu të çrshohet me e ndërtu një shtëpi për dikon që ka nevojë. Normal ka kësi dënime jo mi thyvone këto, pa ato s'do t'i bojmë, do t'bojmë atë për kështu si falënderime, për shembull ata të cilët japin gifta do t'i përmendim në emision, edhe si punë sponsor, si për shembull Li O Rama, që kishte, apo Besnik Musli, apo edhe Adem Pula e shumë të tjerë të cilë ko pas kohë do t'i falenderoj për krajnë që do t'a japin këto lojna, sepse për dihet në fund shka ka mu bo. Follow babes në TikTok, Vala Mala Show. Dënimet nuk i mojna, i mon Sameti për neve. Mirë, atëherë, kisha pas qef për i djemve për i qikave me po mirë se erë dhe talë ke qenë smut? Po, valën, një më kom pak smut edhe pasofshin e kom hupën, s'kom mujt me kon javën e kalume, e sot erdha. Kishin marrë pushim mjekësor, masi je dalë tipi spitalit, doktorët edhe motrat medicinale. Edhe thënë për Kish paljoth, të për kesh, të buaj mos gara. del më heqë. A di me buaj gara gjëmënisht? Ja, ka njerë. Ajo, a? Mësohesh. Mirë, na folë për takimin? Po, valën takimin e pash. Ti ke ma i lumë të i për këtë takim, tha, s'pas na po kur, ma Po, interesant. takimin e kom përcjell me shumë vëmendje. O konë super takim, më ka pëlqy ekstrem shumë, për këtë vjetë më duket ka qenë kulmi i takime. Dardani është shumë djallë i sinqert, kështë që është e pake se s'po dish ka pëndodha se, më ka pëlqy shumë se djallë patriot, kur i ka pa ato teshat komtare u gëzu shumë, së di, s'kam shumë koment për këtë Djallë takim është patriot, shumë po mirë. pacifist, ashtu se ti shkon pak ma, kishtojnë edhe kuburet këtë s'po kam qef me kuburet. Me armë, a? Ose atë lullën, cigaret, mësteqet e gata. Me po mi thonë lullit bën qësi, a vedi popullore, tradicionale, fill kishton, çfarë vi do thët me i par shkallën e përmegja tu kalu. Hajgore, se lulli a dili mirë. Grek, Takimi ma i qëllum, i impunum u konë që kë, valën. ma i qëllumi, Po, impunum, se dhe me thonë, ka Besmiri gjithmonë e kom po në takime që ka dhonë shumë. Ka pëtin ka kalzu që shkum përmen edhe ma herët, amo që takime e kom po që edhe u konë i lumë të në shja ka bu Antigona këtë farë lëj skeci që tha vetë me ato tesha komtare, edhe bisedet që i bëshin me stelën një konë shumë të natyrshme edhe dhe me thonë ka pas një lloj kimie që po përmendet këtu shpesh. Shpesh jo po ka njëherë mes të dy. Edhe pse u kon takim i imponum ka pas dhe me thonë pëlqim mes të dyve. ky edhe si pasha, këti erdhen hazër se ky jashtë pi rrugës, s'fat aty vish mi befasu kja në fund edhe mi thonë, po du me të kalzu dishka për fund, unë jam qik e vetme, printe mi nuk kanë fëmijë tjerë, i kom një 40 milion euro pasuni, këtë e mesin mu e ty, veç edhe qaj pat me të mongi këti. Janë zirë. Edhe mu knash. Po se di se e ka pas ajo në gjepë nozën ky. A për që tha tali shikus të ndëruar që ky ke kulmi takimeve, po ju garantën baba, takimin mes Samedit edhe Kris është Agjaki. A ditë që sa është kulmi këta Agjaki, timin ja qesin këtë në fund. A ditë bashkë timin kështu, që kanë me kallë këtë. Mërgim, që ki bo këtë javë, ki pas një X, Balla e kom pas në X, më ka orë keq, po mirë jom kon këtu, kom qenë prezent, edhe une e kom pa takimin mes Dardanit, do me thonë Besmirit edhe Stelës, u kon një takim shumë i mirë valon, edhe më ka pëlqy takimi. Une kom thonë edhe të parin takim që këto kanë diçka shkojnë, une i shok këto si qift me thonë drejten, ma shumë s'po disha me thonë. Vetëm nuk ishte dakord që nuk më rrinin mu teshat popullore shumë mirë. Jo, më falë se më kujtoj tash. a, Se po doja- mirë, jo, po se do- kur ki pa në fillim i tha s'pas kanë hije teshat komtar. Po ne, se tani dikur ma mush i sinin, po kur e qiti qajin. Qajin kur e qiti që aty dhe qish... Jo, po jo, s'ju për shtatë këse kur tha ki dashja bu një flijen edhe,
kjo qaj s'po di me qitë e le më flien me bo, fli ma la ma eq. Më shumë e bustina, kështu që. Okej. Vesh me bustina bojnë, vesh kështu ujë edhe me qitë, nuk bojnë me dy gjygyma si të na. Jo, ka qenë reagimi shumë, atë flas pak se kam gjemra pasken, kur e ka qitë kja qajin, full zi, oke, u bo nervoz, a qysh dha mas me dit me qitë qaj. Unë thash, po s'din dhe se s'ka po kur, po kur i shef dy gjygyma, do të me menu pak më fejnë dy gjygyma. Po si dihet me njoni mu me të më konë për tomel. A di me qitë tja? Vallaj qes qaja, qish du, qish kish qef, tamel, tëdh, tron, tlet. A i qëtë me grushta me luk? Ja, me dorë. Me dorë dhe me grushta, a një thash. Mirë. Orno bardh? Po valon, takimi më ka pëlqy shumë. Edhe veshja konë shumë e bukur, sidomos Stella ka shkëlqy shumë. Pëlqim kanë, po shifut se kanë. Ju uroj gjithë të mirat. Çkaq, shkurt. Çkaq? Për takim pak deshta me komentu me des këtyne dyve, takimin e kom po, më ka pëlqy me thonë shumë mirë, po tepër i mirë. Nashta qëre, se dhone i baj takimet, unë nina për takimet furta, po ta besej që ta takim së kërë këtyne, te qëta që nuk ka pos, as besej që ka me pos, u konë dyqysh një takim tepër i mirë. Këta dy edhe Besi edhe Stella shumë të ishit komtare pjushkëshin edhe qëre kudo Zoti një takim e kanë zgja vetë takimi dytë e fshet që Zoti dhe mi bashku këta gjenë. A do me thonë që Zoti ka dash me të bashku dhe ty me Krin? Ja, jo, po tashti këta një takim e patën edhe i dyti ju ka ro e fshet edhe këta dy shkujnë si qef. I treti në fostona, po? I treti i vërteti, po. Pambjet, si të duk? Veni mu dëk shumë i mirë, që të në fond pak që sa këshela unë bele ka një cup me i kërku. Ka i cucëm? Ka një cup, fli. A, cup? Po, ka vy, po nej se qoj pak i raun, po takimi tepër. Fala, e provove ti qajin që i qita unë ngot? Po ju se provova, po pak. E po nga të tuk që ishte shumë mirë. Nuk kom pija si hera si qoj. Mirë, po ta provosh atërë mund t'ja për... Po edhe... Ndërsa për flin, okej, e provove, por... Ja se ka vetë marak, me kalzu drejtën, flia ka vetë marak për durve tua, po në shta unë Po t'ishin nga durët e mija, po s'ka për... Vetëm shtresa e fundit ishte nga dora ime. Ajo e djegura. Qa e djegja? Po, ajo e djegura ishte nga dora ime. Edhe qëre këta për momentin është në levelin e por kjo të flis. A bëdhe që fësë është aplikacion flia në levelin e por. Kjo hinë me bo fli del kalan me duqa. Në është ta ne pite. Edhe qëre të është se këta dy ishe shumë për shtatë shumë edhe si qeftë. Nëse tarmen nuk e paramnej agnesën për tarmen, po nuk e di. Edhe kisha thonë me bon, Antigone si kisha thonë me bon që si manipullime, që se shumë mirë takimet për dolin. Se kur pi bojnë vetë kështu, dyqysh ja të urrukja kështu, me bon që si skena, mi përgadit shumë mirë. Apo kupten edhe kam... Manipulim, ta kuptoj, manipulim ka qenë veç ideja... Idej, po dhe që ashtu idej mi bon se pasha zotin shumë mirë, edhe po duhen ma shumë gjinja. Menojnë gjinja që s'kenor, po thume. Jo, po s'ka. Menojnë gjinja shka dojnë, na i mëri, laja dijet edhe e kam një propozim, a ban? Për këtyne që ju bje X-a, po kupton se kur herën e kalune që ka ro X, kisha thonë me dal në mëzveti në takime që mos me mejt pa takim. Ta shafute pa lidhe pa? Tash s'po thamë me do kusht, po... Qështu? Po, mos me vetë, s'po thamë përgjësi, po thamë... Jo, unë di që jam të dishu, po më do të paskaro Gjek, ti që s'paskaro X me dalë me në njone. Qysh, jo, thash përgjësi që mos me vetë, se nështë të bje X mu... Se i kime kungja. Hajro, sa me të shëllot nome. Që papi më njenju. Qalë të dojë, ja, falë shqip. Ja, vesh propozime dhash. Vesh propozime. Po e maj gore, se në emision jemi tash me folio dy mashtë me dollë. Qështu, veç që tej për i mirë. A vedi nuk i nanë... Takimi, tej për i mirë. Po më do përsa ka metë në shkollë fillore, Valen, kur shkojshim ramjet maturës, kur u bëjshim partnerat me valzu kishen... Kur të prëshin, po, në shkollë fillore, të djemë ose dy vajza... E morën më zveti. Ose në shëtitje që shkojshin, shtu ka dy djemë ose ka dy qika. I ka metë në shkollë fillore. Po sulmime kishte? Sulmime në takim kishte? Qëta, nëse një takim në kumë pëlqen, dhije që për sulmime. Qëte?
Çata. Faleminderit për rendimin. S'pa sulmime, po i mirë këtë tepër, Mirë, me kalzu faleminderit. drejtën tash. Jem ka marrë që 2-3 minuta me ta bëu kështu bëhet me ta bëu kamir shef si në Kosovë show, po. Ja, Kosovë show, ja. Po është interesant se Sameti për në me më konë do herë tjera që full real, edhem, po që s'jam t'i besu fort fjollë, më duke të nxerë fjollë që si ka thonë kërkoshë se do t'i qitë pimenës vetë, ose se ka po takimin mira, se po më një dyshime. Si pas meje, unë e fulli shka one. Po, mo, gjithmonë fjollë të njëta, për thuna, për këtë takimet, a ke vrejt dhe sanet? Unë po të vrejt, ti është vija po të vrejt. Aja, se di. Si thë tali i bob asë ndryshon, që ashtu, asë një bob nuk... Adhurim? Se di. Mi mroma kejtve. Lëllë si e, sa bona e mirë, sa dulem, valloj. Pas ke prej flokë, ku pas një të valloj. Palën takimin e shote Galisës ma zëm Galisën e poshtë. Takim popullori mirë. Ta shkujnë si qift shumë. I përgëzaj, i shola kanë takime tjera, i shumë dhe në fund qift. Qka që? Këto s'ta pas ka rrumë një këtu, pas ka Ja, një Alën e pas lash. ja. E lash, për mësysh. A, për mësysh, e? Këta që përmeni niksa, ta në gullër. Okej, dikush tjetër? Djemë kanë folë, qika? Kjo? Më ka mërzit pak Stella se ka thënë fli me karkaleca. Fli me karkaleca ka thonë fli me fruta deti. Me fruta deti, me karkaleca më shfiksuar mua. Nuk e di se nga e polli këtë. Pa ne nga ne i përdorim shumë Se kjo e di shumë që unë asë nuk i ha frutat e detit faktikisht. Zdo me thonë që i hanë. Një është ka të bërë nuk hanë. Ne se Ka plët sene që i bojmë si hojë. Si sens humori se nuk dëmo kap. Ka pëlqyer shumë si takim. Edhe Dardanim ka pëlqyer shumë. Stella pa fund. Pa fund me pantolla o kona? Mu mdo këtë që me fund o konë. Edhe kaq. Edhe kaq. Elhame, jema e dëshprum nja, ma e frustrum nja në këtë takim kërë po, sepse tha unë e kom pas një ide me bo takimin me fli. Ska lidhje se janë të me marrë këtë idejat. Edhe takimi parë, takimi dytë, po ska lidhje, isha dhe jo hejtë sa në bashkë, kaqë s'kam qa më thonë me shumë. Mirë, nuk dëni me folë dishka për gjeturin, aktrimin e tyre, për kërgjo, shumë... Nuk po folin rrëth takime valën asë njerë jam të vrejtë se po gjelëzojnë dokët. Me 2 fjallë pe krynë. Ta është për shembull Elhome... Jo, o Lulsim, si jam të gjelozu, unë e prej fillimit kom thënë që du me bërë që ashtu takimin, prej fillimit kom thënë, por që ata mërë shumë me folë për takim, dhështë 2 fjallë, po thëni shumë i mirë, sukses inshallah kanë fat njëtë, s'po kuptoj. Unë nuk e di afare që ti mund të kesh pas ide që ta bëje me fli, po thjesht nga takimi jon i parë është biseduar për flin, është biseduar për kërcimin që jam në grup kërcimi apo. Ke pa takimet edhe misionet që e ka përmend të Valoni dhe kom përmend edhe unë. Unë po ta them. Nuk e ka pas di që ti ke pas dash të bësh një takim. Ajo ka lumë të zemër kaq. Po jam. Unë e pranoj dhe e them. Okej. Zoti i shpërblen punëtorët. Elhome. Kjo u kallëzu ma punëtore. Atë ka me të marak takimi me tesha kombëtare, qysh, për s'pe kuptoj që tash këtë reagëm. Jo, pa probleme s'tani. Ka me të marak flia. Se ka di shka do t'ja vdo po i gjuhësh Elhamës me ta ofru një takim? Jo, vishë deshta me kuptu, shako, se dishka në sy për shot që ka dishka. Jo, mërë burë s'kom kur qas, di se Gogja ka të ki pas një pëlqim për Elhamën, ndërsa tash i lidh me Stelen, mos ka met pak as kënej as anej. Jo, ba vishë që për shot që po thot u ka një mirë vishë suksese edhe kaq. Vishë që të s'pe kuptoj dishka. Qa me thonë? A banë me të folë në shpak për Elhamën? Jo. Më falë. Hajtë falë. Për Elhamën të ishtë me folë, a di pëse është ma zungë e kështu, që shumë bëhet kona, si të folë jonë, që shumë bëhet kona, se është ma zungë e kështu, se ko qef, si ka thonë edhe ina diqysh djemët, mi bon për vejti që mu folë për ta e me bon për ta, po këpëtën qaja është. Atje na i qikë që ka qef mi bo djemë për njëtja, për vejti. Për vejti, po e qaja o esenë, sa unë që shpesha, dhe bëdi. është një farinati A një bërë të i zotë i bani një femën për veti, pra. Ona? Qysh, ja, sikur të së mbona. Po dhe ja, pranoj që po të gjeri nati tash. Po sot të marti natë mërë burë më për takimin, asë për sot detoj ke aty, dy qysh veç, kështu, Takim. Ani, inshallah. Mirë. Agnes? I pëlqen për Sametin e lome. Ti bes të këfa. Që i njërim. Nuk ban.
Shumë sillën e keq e keni. Çka ka Sameti, apo me Po jo më për kur folën ai kesh për më fol jam thon për ata. Po shka i bie, kjo shkon Sameti. Kur s'don diçka nga tu ty vesh tek fo. Po është Njëre, mos kjo i njëre me dhe i malë. Nuk ban. Qa ti njërova? Që kje, të besi fo, shka është kje? Shka e më kulqej dëra shka? Qa ti besi nga Ja, fulana? më svedi. Ty shka po të këtë vetja, apo? Unë jam Elhamja, Ti një montosh flokë. Tu bo. Që kur çet. Vje ketë që ki kësi menimi, a? Falë. Qa menimi mërë burë? A, që kaq? Ore ku fola... Unë qosh mërë me fjallë. Ashtë aja esenca, po? Shumë kiqesh me mu qujt me fjallë, po nejse. Nuk e di çfarë kanë Ja, këto dy, po këni në për video live janë kaq miqësor dhe këtu vetëm hahet. Çfarë keni ju të dy? Ka pëlqim qika, po s'me pranon. Asa me çfarë ke me gocën? Ore s'kam kur gjonë, po të ashtë i qëre shka shë, one për shamull, Po shka që shë, sa me që tash haj? qysh, one po shi nati, që kaq. Se Po ti nuk jetë ngu mërë burë, unë e pa. e kupto, Çka tha? Hajt kalzon. Pse me ta spjegu tash ty? Qa? Aja që... Kalzon çka tha Elhami që këtu i nati. Aja s'pati nati. Po takimi që ka çka tha, ti jo që shpesha une. Që ti po foli. Ti shumë shef. Po pse ty e shka po tjetër? Buste Elhamës në balë. Po. Jo, Elhamja nuk e ka Da, shumë mirë është. Çka u bo? Ua? Çka u bo? S'di sa, që a fondo. Spesho që vetë që kom buzë këtu t'i shka. Tjetër herë kur t'pu dikush, mos lesh aja fshio. Jo, s'm ka pu. Se zhelmi, nuk është puzi ka. Po so është mora puthja për puthje? Nuk janë të kuqe. Jo, me ata po të lëzën. I ka ro gjokë. S'ko si këm ras, për kërgon si vija. Gjoki ka ro. Prit. Jo, Sameti po që lëzën. Nal. Ta marrin vesh ka është. Po s'ka buzë avalon këtu, hajda afro dhe këshire. Nuk është më rëndësia ko as ko, se... Po nuk ka avalon. Po është të lurë, se nëse ishtë të ka. Na limër një herë, Në fakt. pa dali herë. A i ti që e që këtu kojtë për të javë në kalune? Po, valën këme gjithës e vetam ka largu vetë për vetës, dhe me thonë. Të ka largu? Fargjeste, më ishë fargjeste. Hajt kalzon, Se fargjeste. më kapësh më njerë, lam ta kryon ta një fëlte. Okej, më falë. Do me thonë, valën unë janë isa me full me të, po fulli shumë shlirë, do sanet ti unë pengëshin, mëse vesh këto, mëse bë këto, mu për shambull print e mi nuk më përzien çka du me bëhen, mu përzi këns, për Qështë tu të përzi? mos mu përzi çka veshjo, nëse qysh lyna, nëse qysh dalun këto, se gjelozia e te për të pa lidhje, do me thonë. Kjo s'është e vërtet, valon, kjo është... Shka ka shpik vetë. Po qysh, kejti shpikjon edhe takimin që janë në vetë jo ne këm shpika, që më bune dy ftërsh, njën me ka kjo njën kaj. Libe se po të njën tash ta kena mësu ftyrën. Ketë po shpikin Po ajo është rrejnë, valon, se si këmë thonë, po rrejnë, ketë veshe ketë ose bone këtë se ajo... Shkurtesh që po gjitha vetë mund bon shka dush, amo kjo se ti po do me ranë si ose... Na tash dy vetë Me thonë të shkane, amo së është e vërtet se për mu mund me vesh shka dush, mu së më intereson shka vesh. Ja, kjo është të rrejt, po do me të gjujt ty poshtë, ja ti e ki bo qatë punë, ti tash i të rrejt se s'po do me dalë poshtë. Jo, më valën si jam të mundu me ullë poshtë, veç për kalzet që shumë ka thonë. Kur gjë tjetër? Po mundu me ta djegju jetën. Po. Së është e vërtet o valon. Po, është e vërtet o Po së është e vërtet, së është e vërtet. Se pranën që të sen. Cilin sen? Që to... Po së është e vërtet, po së është e Kur vërtet. t'janis ti me këto, mas ne kështu është. Rëbet e urt? Rëjurt. Edhe me konë sa për kur gjë kur e do... Amo së është e vërtet, o vla, po së është e vërtet. Po tjetër sen është që po dhe me pranu ty. Amo së është e vërtet, qish pse? Na shekullin 21 dojmë... Unë se pranoj diçka që nuk është e vërtet. Ju në shekullin 21 alo po dëni me bo moshli me dhe gju femnën. Qysh ku e Edhe moshli dhe femna i kanë drejtët e barabarta, kështu që... Po dallim, o tal. Po ani do s'më pëlqen në grek Allah me vesh qështu. Po jo me vesh. Kjo për nus më ja prish qefin dashmije. O tal, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, unë me konë shka dush. Nuk kam pos lidhje, nëse kam pos pëlqim hajt. Mundet me thonë s'pon pëlqen ose jo, me thonë mëse vesh. O drek, po s'ko derdë. A është mirë, është keq, o tal, se s'po marrë vesh. Olon, për shembull djalin qok, pe marr shembull. Po. S'ka qef me po femnën e vetë ose dashurën e vetë, në fund i thot zemra, unë është pak ma gjatë me vesh. E pse para se mi nxorën, pi thotë, o, sa bukur, ma smir për veshësh, kur pi nxem as Po, alën me ndoj që edhe peshkatori e ushqen peshkun para se me nxorën. Po, Masi ta nxen nuk e ushqen. Që dë më thonë, ti s'pi konsideron dashurin e dytë barabartëve, po pi konsideron dashurin si një peshkator edhe një peshk, po konsideron dashurin si gjueti. Jo, po valon, s'pun kupton që du me thonë. Unë po du me thonë që gjelozia është në regull. Si pi kësoj, si pi kjo, pi këti.
M'pal, në qëta rast e mora shembull gjytarin edhe Edhe peshkun. peshkatorin. Po, peshkatorin edhe peshkun. Po, më thash... Do me thonë ti tha Peshku është pasi gjithë kine ujë mirë, është mërënësi me peshkut ngrënë. mi jap kryma deri sa ta nxan, ku ta nxan mas nej? Ja, peshkatori zakonisht e za peshkin, po dhe ndodh që shlën ka njëra, ke po. Në vënë me thonë shka? Borno, po, që? Pjesën kur e tha fshi bus që kalon e lom janë bollë, se me pasin, dhe më dhënë si në gjysë. Këtu afërsesh po shqirë që Agnesa ka një gjelozi më të madhe, edhe dyta është e vërtet që ja ka puthën bolla apo jo? A dit? Po s'është Po atje nuk i penën stop të përqaf të afrum pra pas kena dasha? Jo, si A më puthjen ku e pati puthjen? Po, shuna. Po dhe se edhe Elhamja vi menagjën Po janë që jam rëllë shpërdaj. fërët që shatë mjës me shaboje që e të folë të jemi kune e kom njësune. Po ja rrën vetët e do e po. A erë dhe me më këshirë ti mu? A po buzë, dishka jo. Rrën, jeshtë rrën, Po kaq. lërësim veç pak, se unë e kesh nga të bardhë kesh t'i kalcu t'i shka. Ave mos harroni se Agnesa u kanë që aty. Edhe pa telefonin e bardhë. Agnesa ardhë në fund, ju dy pi fillimit keni najtë bashkë. Ju ke shumë gabim o Agnesa. Do të riune me lamën, me inë, me qetër, me kejtë do të riune. Kofër qafën njani për konkurent, apë që të nëse dërë me pas diçka me mu. Qish? Një mirë, se s'foli ka dy herën. Se shumë kjo artë fola, po s'po din qka me thonë, se s'din as me fol. Unë s'di me fola, unë s'di me rajtë, se ti. Kaq. Te ati e baba i rana, halal, ta e pëm dorën për Ti për rana për fola? Po më po të foli për rana dhe hajde. Shoj, nisu prej vetës ta në dilte une. Do ta marr vetëm edhe një mendim prej Ines për takimin në mes këtyre dyve dhe mas ne do të diskutojmë kush ka përren. Urna? Takimi më ka pëlqy shumë, vlerësoj takimin edhe ju kisha kallëzuar e që shqitet flija me tesha komtare të rrugopës edhe kom e boqa si takimit. Nuk ka qenë roli yt, ka qenë një rol tjetër cilin se ki pranu dhe ki dështu takimin. Okej, dhe po unë e kom e boqa, ashtu kismet. Më ka pëlqy shumë. Ta shpëqelim një it's my fli. S'ka lidhje. Vaja do me bo fli kjo fli. Masë s'ka ditë Stela. Pa pas kena aty, a di me bo fli ti? A di me bo fli në ato? Unë e di me bo fli. E di ma që dina dhe unë di me bo fli? A di këtë rëgu, sa va. Unë e bile bëj flin patesha hiq. Po mënoj patesha komtare. Po të sene Stella që u të u banë famshme, herën e kalune me banane, tash me fli. Shumë mirë, oke, bravo. Do ta marrë atë bananën dhe ta kupë në bojë. Banania ka kalu me kohë me vato qonë. Po do anë janë mirë, oke, E pra e, ti shif mandarinat e tua që i fut në për live në hun, atë e bo. Regull, mos të skalojmë. Shat. Të flasim për takimin, jo për... Ka pëlqy takimi, Valan, e vlerësoj shumë, edhe kjo më ka pëlqy në veshje komtare. Që kaq, s'ka ma shumë. Mirë, tem tjetër cilën du të arrejmë sonte, është... Moj me folë të qka vëllëm, më pengoj kë qëndrimi talit lidhur me gjelozin shumë, më pengon kë qëndrimi që gjelozia është normale, nuk është gjelozi, mi thonë dikuj veshe këto, mos e vesh ato, nuk është gjelozi. Gjelozi është kur ti ke arsye me dyshu që partneri jëtë o ka bënë diçka t'inza teje. Kurse mi diktu dikuj jetën, mi thonë ti keme vesh kështu, ose keme vesh ashtu, ose keme dal këtu, s'keme dal këtu, ajo është tjetër sa në krejtë. Më pengon përgjësi të trit që po ju do këtë normale kjo punë. Shumë po më them që generata e juve e merrni këtë punë normale. Dhe së është normale. Ne e në njerës të rritën, se cili ka drejtat e liris, që janë elementare, drejtat e foljes, e shprehjes, drejtat e shkollimit, i ka dhe fëmija, ma i vogël. Sot në këtë shekull fëmijun nuk mundesh mi vesh si dan ti. Fëmijun tanë, ja vesh një partesha, kanë thot hekmi du tjera, dush mi ja vesh tjerat. E le mo, fëmijën e dikuj tjetër, ti mi kallëzu qysh veshet e qysh mohet. Ti mundesh me zgedh një vajzë që veshet ndryshe, edhe e merrat vajzë, edhe nuk merresh me veshjen e saj. Përderisa një vajzë ka stilin e vetë, qashtu qysh veshet ajo, e ty nuk të pëlqen stili saj, nuk i afrohesh tal asaj vajze. A kuptove? Kuptova, për dhe i sa falë ke ndikona mu, ja nisim ndryshu mendjet e gjelozia. Nuk është në regull mi kallëzu dikuj qysh veshet, se është drejt elementare, se si na veshemi, si do kemi,
Ama ndryshimin, a duhet me dhonë Antikona, s'duhet me Po vetëm jeni dhonë. fri, këtë emision e shohin njerëzit e ri si ju. Nëse ti thu këtu që është normale, ti mi kallëzu dikuj qysh mu vesh, atër merret për normale, nuk është normale. Atë kallëzeun e tash është qaj përshkatoj që tha, është qenë me kryma, dhe sot ta zë peshkun edhe ku e zë peshkun, përshet që po të rrshet në vërdu i thu, bënu pull, se ta shumë të kom zonë, zbohet pull. Peshk është, ki dash me zonë peshk, jo pull. Valon, na thonë këto para kamera, mujve me thonën për shembull, jo, s'duhet me bo qashtu, mos duhet më konë gjeloz, dhe s'duhet kështu, amo prime me konë real, që shjena na, vedete. Ekziston gjelozia, s'ka njeri që s'gjelozon, Valon. Se kuptove Antikona, sa që tha do të me gjelozu me arsye, jo të vesha me dirigjim. Dëgjom, nëse na arsytojmë xhelozin, apo thuti që për shembull një burr që e ka vra gruën e vet, u kon xheloz, ai edhe ka bo mirë që e ka vra se u kon xheloz. Ne shkojmë në ekstrem, Për shembull. Ja, ashtu s'po thomë ne, po thom pak ma të butë gjelozi me pasën, jo, s'do me thom pa tjetër me morën, si thomë ne ndroj veshin me ndru kjo. Po dhe po 3 ditë po fol, 3 ditë po fol në Instagram me qiken, po do me kryu lidhë dhe për janë ismi kalzu heke qitë foto se qitë foto se veshu qështu se Ne, s'kesh të u lidhëm direkt me këta dy, më thashën njëtën e përdiqme për kështu, kur jenë lidhje gjatë. Edhe me ndryshu se vefteje s'ka dertë. Këtë barët për shembull që shë ndërtën edhe lidhjen, jo për shembull ti 2-3 folë me një vajzë me këtu mi thonë veshë kështu apo veshë ashtu. Lidhja ndërtohet me kohën, tani në të ardhmen son pranën ajo vajza mu vesh, nëse pranën ajo vajza që i përzisht një veshje, është këtë diçka tjetër. Se mund ndodhë që dikush edhe pranën urdhin e dashit apo burrit, për mos me ub një lidhje, ndryshon. Këtë barë qysh ndryshon të ardhmen, amo thjesht është shumë banale. Po s'më me thonë është edhe banale, po është thjesht është një ma shumë një sikur me bëha hajgare, diçka aq se po mundohet ti tregoj asana që po jap një dashurin ndaj teje, edhe të përzina në veshje. Mundo me tjera gjona me bëni, për shembull për vete Agnesën, jo me xhelozia të kota. Ato janë ty s'pëlqen veshja, asoj si pëlqen diçka tjetër. Ama diçka ka shumë më shpejt për dhe dy. Atë ka thonë ndërtohet aja, nuk ndërtohet. Ati ka thonë që të sene kur keni fol me audio apo ti ka shkru? Jo, live mi ka thonë. Live, s'mi ka shkru. Valen. Bordhe pelun pik pyetën shumë, arsyeja që tha nuk e pranoj ato abden, amo do të më qitë argumente, le ta kallëzon versionin e vet, tani na ose besojnë ak ne ose ne. Shumë thjesht. Po për çato pyeta kanë fol live apo Ne ndash andej, mos sumlum rol shumë kush beson. Këtë po këshyr mi bon për vetë, të nëspedi. Qysh? Vetë po të dashurohesh dyqysh. Unë po dashurona? Po te? Ma dashurun se ti s'ka ose me. Po s'ka. Po ti si jeto e ti që jeto formë i spari, tu s'është pyetja dashurie, o vëlla. Cëlla, të fol për Samedin, po për sjelljet e bardhit që ka mirë. Po gjithsesi Samedi po i kundërvjet më shumë se ç'duhet. U kry takimi yt. Nuk është e logjikshme sepse nuk lejoj për 3 ditë, unë nuk lejoj, me majt njerëz të cilët para 4 ditë kanë thonë jap jetën vdes për dashuni për krin, mas 4 ditë thotë jo, jam për këto, edhe sot aty në prapasken takim a ka bo loj me Elhamin a shka se di sepse Eltoni sot u ardhe dhe Eltoni s'ka interesim. Të Elhami o Valon. Për 2 ditë, 3 ditë, nështë ati mund është me bo, po unë nuk kam e liu këto njerës të cilët para publiku të mqesin që po dashunuar për 2-3 ditë. Jo, harroba. Kur nuk dashurona me kësi njerës. O veç pak, o lëq farë Veç pak, se më të thonë për ty, për që si jam të folë. Do të me mojt veten, që e keni një pëlqim për një moshkull, nuk do të me shku të moshkulli tjetër, se... Po qëfar pëlqimi ove, o lëk, ku ka pëlqim këto ve? Po s'ka pëlqim këto dhe u kry, qaq? Nështë ta mu s'fëm besone, po një natë, kërë unë e kom thirë krin me dalë, se në kong të adi të folë, Kria ka thonë po dalëm, mas një ore me ka që screenshot bisedën që këj ka thonë ju ti nuk gudzon me dalë me Agnesën, nuk gudzon me shku që ato. Nëse mu së mbesoni që Kria është e vërtet që pranon që kom thonë, që ashtu është. Po të dhe pranon që dhe mu më ke thonë më su Po s'kom thonë mëre, me të pas thonë unë e tyre të kisha thonë fillime, jo para 2 ditëve të ri. Është, unë besoj Agnesën, është vërtet kjo pjesa xhelozisë Bardit. Shoqeni, normal që i besoni i bani fjalë. Nuk janë shoqe. Këto si janë shoqe? Nuk janë shoqe. Bash nuk janë shoqe. Unë besoj xhelozin, domethënë Bardi me vërtet ka një xhelozi shumë të keqe, se ndoshta edhe kjo ka ndikuar dhe pak tek unë.
Por gjithsesi sa për pjesë për mbrapa me Elamen, unë e njoh shumë mirë të dy. Elame e ka vllajin, e ka bardhin si vlla, edhe biles Agnesa ishte ajo që ishte ngjitur dhe po i shkelte syrin Elamës dhe po i qeshte. Kur ishin të tre bashk. Nuk e di domethënë Agnesa ndoshta po kapet kot për të zënë të bardhë te kjo pjesa. Pjesa e xhelozisë jam dakord, por te kjo pjesa e tretë nuk e pranoj. Okej, do ta shohim me kohë, nëse do të ketë përzgjedhje të Elamës dhe të bardhit, e marrim vesh është loja çka është. Shihen me kohë këtu, a janë si vlla motër, se këtu vlla, sa për vlla motër këtu, nuk ju kemi thirrë asnjë. A ka dikush me fol për këto të bardhit e për të Agnesës? Ose jam pak bardhën keq, se çta shti shumë Nuk jetë keq, unë e njoh veten edhe e di kush jam edhe e di kush është ajo dhe ç'a fol ajo dhe ç'a bën ajo dhe ç'ka vepron ajo. Bardha fol ndryshe, a fol ndryshe me ne, fol ndryshe me kandidat? Urdhnova lan? A fol ndryshe me ne, si produksion e ndryshe me kandidat? Me ke foli njëjtë, Valon. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Nuk e pranoj diçka që s'është e vërtet. Mendoj se problemi vetëm i Bardhit është që Bardhi nuk e kupton pjesën e njohjes me një femër, por që direkt ai mendon se po të nifet me një femër direkt e ka bërë vetën dhe do e quan lidhje direkt, kupton? Nuk i quan takimet, nuk vlerëson njohjen, nuk vlerëson, domethënë që të respektohet nga të dyja palët, se dhe femra ka të drejtë me i kërku llogaritë atit, siç ai ka të drejtë me i kërku. Domethënë Bardhi vendos do rregullat e veta, do e quan direkt lidhje, je vetëm me Bardhin. Je vetëm, jo, unë me ty ke kryer punën me mua. Jo, me mua je kështu pa mira, ka s'u shkon. Unë me ty me mote, edhe me ketë me mote, edhe çaj. Nuk e shanse. Nuk e zojmë na edhe shanse, kështu. Por që Aja bonja edhe tja? Jo, me mua. Unë ja kom bëu çish moti. Po, ma ke boti mua unë ty, bre. E Agnes. Kojt bre ke boti? Agnes, qëra me full realitetin, ti pe kundërshton bordën shumë në emision. Qysh? Pe kundërshton shumë bordën në emision, po ti në fakt shumë e pëlqen bordën. Edhe këta e di edhe unë vetë. A di ç'është Lol? Kjo është sikur koha. Kjo është kat frinera. Se e di që është gabim bordën. Kjo është kat frinera, ku të pëlqej çati shkoj, si pëlqen tek që kërkon. Ti në ekstrem, që s'ka xheloze, më shumë. Okej, nuk i di këtë senat. Do t'i zbulojmë, ka nuk i di këtë senat. Nuk i di. Me sa e shohur. Është me ditë koha qëllimi për shembull që Agnesa pro tash ka pëlqim. Pse po bën Nexa? Son s'pëshoni arsye me nuk Nexa Agnesa. Sepse secili fol me ne me produksionin për problemet, 24 me 7 folin me ne. Sepse në momentin që Bardhi u siguru që mo nuk e ka për nge skrinë edhe është vesh me Agnesën, ka njës Agnesës me i bo presionet të cilat Agnesa s'ka mujt me i bajt edhe është të hekë dhe nga ka kalzu s'pëmuj. S'pëmuj se ka ndryshu njeri. Agnesë u të hekë Valon, unë deshte me thonë diçka, ne? Më falni, a bon, hajde ngani Bardhin se kam diçka mi thanë. Hajde urna Bardh. Unë deshte me kërku falje Kris për fotot, për postimet që i kom bo në TikTok, në Instagram me Agnesën. Agnesa e ka ditë që i kom postuhën. Nështë e krija... Ke vetë Agnesën, mëre, jetë që unë grup ke kërku falja, e dini kretë që ka thoni kërkoj falja Agnesës që i kom qitë fotot pa e vetë Agnesën. Meren, se po shiku si nuk ka me Pse po të them ty e? Se po rran, pret pak. që kjo po më dhe mu. Por rran mos fol, jo me krinë të folën. Dhe ishte mi kërku falje, nështë e unë di keq, para se me dalë takimioni i kom postu ato, i kërkoj falje, nuk e kom bo për i nati, edhe në grup i kom kërku falje, në gjopë se unë di keq, i kërkoj publikisht falje prap. Për Agnesën, Agnesa u idhnu për qëto sene, më ki qitë probleme me familjen, unë i kupton edhe Antigonës, jo mi gatë që mi dhonë sqerime kejve, edhe familjes vetë në qëfë se është nevoja, se nuk i kam qitë për që jam lidhje, se shumica e kanë marrë dhe jena lidhje, jena bashk, kjo nuk është e vërtet e thonë publikisht, që si na konë lidhje, po qëto kush poston. Kam postu me Stelën, me Elin, me Inën, me Kate kam postu, do me thonë, me të kona postojsh të jenë lidhje. Që ato e kanë kapën, edhe për tatuin kjo është e ka bo frikë, unë e kam që 10 vjetë ke tatu, e thonë publikisht këtonë, nuk ka lidhje të boj lidhja jonë me Agnesën ose tatuj e dishkane. Kështu që i thonë publikisht, edhe publikut që nuk jena në lidhje me Agnesën, kaq. Asë me pas, kaq. Valon, mund është kronologikisht me janë spjegu shikuzve qka ka ndodhë, sepse këtu ta shëbonën lam shkrejt. Po. Mas pari, pe i fillimi që shka ndodhë. Po. Pika parë, kur ka ardhë Bardhi këtu, ka thonë nuk e në gjak kërkan. Momentin që jemi konë të shkru në grupë, ka njës një biset shumë e zjartë mes Agnesës edhe Bardhit, si më konë lidhe për para, dhe kemi dyshu që kanë ardhë për një lidhe e jashtë këtu. Ka pas shumë hapsirë edhe kohë për me na bindë, nuk kemi bindë dhe sa Bardhi tash, a për i tutës apse, ka fillu me u lidhë me krinë,
ndoshta pse ka pas pëlqim, apo ndoshta me na bind neve që nuk ka kur gjo magnesen. Edhe prej aty tash, na kem nis hala me dyshu që a është të e bo këtë punë vesh me unëzirë për situatës, me herën e parë me krin dytën u prishën, ja nisi magnesen, ndërkohë maj ke lidhe me të dyjat, momentin që u shliru që kri u tërhek për ti, i qiti fotot ashtu që dhe me kun jam baba tash me Agnesen, kur pam që hala pa dal takimi me krin ky për qëtë fotot, hala si është publiku, na kërkoj faljen, dhe me thonë është të në ndosë shpesh me bardhin që kohë mas kohë, tjera se në i thotë tjera dalin, tjera i bën tjera na dalin. Tash dalim të e fundit. Takimi i dytë që u bo me shartë ka pas në mes të bardhit edhe të Ines, ka qenë i sfigun forma skenari se qysh, do të vjen një shek kështu me bo një parti ashtu me bo sene për një jetë mirë me dreza, me shampanja, me sene, një konë gjithë shkatë pajtimit edhe në momentin kur kemi dash me gjuru takimin, Ina është tërhek, thot jo, thot se po dalu në keq, po do këtë qone po shkoj veç mas shirikave, në fakt në del Mabeti që i pari që ka thonë zvesh në si shik, ka qenë bardhi. Kër e ka pa që na, ose do të agjërojmë takimin, ose do të agjërojmë qashtu qysh e kem bo plan, bardhi thot po përvesh në si shik. Tash, Ina në këtë ras dul ma vendosën, tha jo, këmë tonë se bëj edhe, lam se bom. A më kalëzën e tash për që takim qa ke puna. Në jep fjallën një nësë në të folja, jo? Unë po kalëzoj qka është vërtetat, dëvërtetën e kalëzoj se kam problem për kërgjë heq, asë nuk e mbroj ato, asë kërkan heq. Unë nuk e kom ditë që kjo ka me vesh si shejk, se kjo në mbramje, mi qaj tesh atë në fatë, tha që shtu kom mu vesh, a është që ashtu bardhë? Po. I qaj që ato tesh, a tha që shtu kom i vesh, okej, thash, e kom ditë për ato sene tjera, tani kur erdha këto, kjo erdhe onë në dhomë, tha si shejk, po kom mu vesh, ka me gjujt pare, sene, dyqysh unë e niva vetën shumë poshtë, apëdin. Edhe kjo më tha mu ty ti met në takim ti met poshtë. Kjo ta ti met poshtë. Edhe që ashtu tani edhe unë e niva vetën edhe s'dashta me bojë, për që atë arsye refuzova, tani edhe që shtu. A për kuptoni shë shtisi edhe bosi? Bart? Në vëllën? I pas këtë thonë Ines që unë kom u vesh me të esha tjera, mas në i këtë thonë okej, po vesh në ashtë si shek, po të kuptim që mus i vesh ose mus e prano këtë takim shambë. Jo, mus e prano, po ti vetë dyqysh ma shtinin kry që unë e kom e kone ofendume në që takim. Edhe tani unë e niva edhe unë e vetën që ashtu tu biseduna, edhe unë e niva që ashtu ketë. Kur ka skenare, kur ka loj, kur ka ide, dhe me thonë nuk mund është më shku me i film me lujt henin, dhe me thonë balla për vip i luj henin me teshat policisë. Ose, nuk mund është me lujt një rol tjetër me thonë në luj Inen. Qëfse, o konë që ashtu ideja që një shek vjen edhe ja bën ambientin femnës ashtu, nuk ka pas ku gjo aty me ty, ka qenë pjesë e lojës. Okej, s'ki dash me pranu shumë regull. Për nëse erdo kur do më bo aktorit e ki lujt në për filma, nuk e shku mi lujt Inen e ki lujt një rol tjetër. Ki lujt spotës e ki lujt Inen e ki lujt dishka qka. Kështu që nëse shkon me film, në tardhmen, edhe vje regjisori thot ki me lujt që të rol, ti pi pranon, edhe vje një aktor thot valoj ti del keq. Është shumë interesant. Nuk do me thonë, aj rol nuk ta kalzën personalitetin Foli tash une për këtë punë. Unë ju kërkoj falje, valën se për di që jeni idhnu me mu, jo, si na idhnu. Jo, unë për di se për vrej që jeni idhnu tash. Hera e parë është që e kom thonë diçka, po keq ashtu mua e niva vetën keq. Nuk kam idhnu me ty, se s'kena pas pse mu idhnu. Jemi idhnu me pa pas kenat. Vetëm pak. Në mas pari kur kena ardhë gjithë në 12 ora dhe unë nuk kam mujtë tëndve me spjegu rëthonat në cilat kajnë ma këtru. Ti nuk e ke zgjedh bardhin kur për takim. Ashtë të vërtet. Nuk, të më thonë, aj takim ka qenë imponum prej produksionit. Prej shortit. Prej shortit, që ti mu taku me bardhin. Bardhi në andrat e veta ka dash një takim romantik. Unë e kam dash mi bot takimin romantik, po jo që bardhi, po ta dedikon ty, po kam dashmi, bo kishe një shejk, po vjen mi mashtru një vajtë shqiptare. Po pëse bashkë mu me mashtru, se mu së në mashtrujnë shejkat? Po ti nuk të kara shorti ashtu, po unë e kam dash që në qëtë moment, kur ti da me të mashtru këty, me hi mërgimi, edhe mi përzan shejikun, kja ka qenë krejt loja që kam dash mi bo, po ti ma spjegove ndryshe, unë e dje e kom pas spjegu me ndryshe. As me fol.
sepse e kam pas poshtarin Bardhin, i cili e ka ndigju skenarin në bife, ja keni skenarin për meja për Bardhit. Për Bardhit. Prej Bardhit. Dhe me thonë nuk kry mua beti. Unë nuk kam rrit me ta spjegu ty, se e kam pas një njeri që fjallët e mija ka ardhë dhe i ka interpretu. Për qef vetin. Kjo është, me sa përshon, kjo një mundësi shumë e madhe, dhe me thonë edhe jo, me shfaq talentin e ju me një emision, se është shumë e vështirë me një emision dashuri, më të dhonë mundësia me shfaq talentin. Thjesht e poto edhe vetë takimin e Besmirit edhe kësaj Stelës, se është dëmoni mundësi shumë e madhe, po që aktrimin e kam pas perfekt. Kam pas mundësi që me pas një skenë produksioni me onë edhe diçka tjetër, po me rëndësijë mundi me ekzekutua skenën edhe thjesht po të regohet në emision që aja pjesë është vetëm një aktrim edhe është skenar. është me pregaditje, s'po të thotë kërkushtu që keni dojtë takim dashurie. Për mua është madhëmshme, Dash, për mua është madhëmshme mi detyru në inën me bot takim dashurie me Bardhin, se sa mi thonë, bëne një skeç, bëne një pjesë që për i bojmë pi qarosim shikus tonë, pi qarosim shikus për fund vit me disa takimet të cilat janë jo të dëshirushme, por të imponuar. Ta jap një përfundim, e gjithë dështimi takimit ka orë, sepse Bardhi s'ka dasht edhe ka bind, jo mu vesh, Bardhi nuk ka dasht që në takim mardhen fund mërgimi edhe me bind këshinën, sepse ka dasht me dollë farire vetë. Së është e vërtet. Babat kalgjë... Së është unë edhe me mërgimin, ku më foli, ku më thonë që së më pengon. Edhe pse këtë kjo ka qenë pjesë e rëthonave që japim lojës. Sdo me thonë e ki mujtë më gjithë ti ma mirë. Pjesën e mërgimit, ku më thonë që dhe dhe Antigona kina folën tretë që së më pengon. Tjetër se në këthu këto, tjetër se në thu mas shpine. Po jo, Antigona, unë e kom të vërtetume. E kom të vërtetume. Për pjesën e mërgimit kina... Po rejbe të ti ban fjallët kështu, ka të komenon të i ban. Për pjesën e mërgimit na kina folën... Ka dalë kërë drejto është mu me dur për pjesë. Ka dalë kërë drejto është mu me dur për pjesë për të thëmë. Pjesën e mërgimit na kina folën, ku më thonë që së më pengon. Në ty në pa më përësishune... Nuk ka qysh me të pengu, se nuk të ka zgjedh ty ina. Nuk ka qenë takim dashurie që të ka zgjedh. Nëse nesër zgjedhi me zveti... I ka pengu mërgimi. Nëse nesër zgjedhi me zveti, kërkush s'mu me të mjë nalu, as mjë përzi. Nuk muet me të pengu se jo është aktrim. Nuk të ka zgjedhin, ati s'ki pas takim dashurie me i. Po e ti jo janë të që s'kom pas, po atëherë, qka ka me të pengu? Qysh i ka pengu mërgimit, po thua të ka pengu ty? Këti i ka pengu i. Për mu që më ka pengu mërgimi, na me mërgimi kina folë edhe kina folë me Antigonë që s'm pengon. Ky tjetëri kush do... Që ashtu po më pengon, jo me më qitë mu tash që veç më refuzova takimin. Nuk të drejten, ti e prej lojës e Bardhit. Masane kishe thonë po, a din, se unë e dole aty ma... Se që ashtu jam unë e pak. Po, ka thënë bifen së gjithve, ka thënë po në i veshit të eshet, po i në tash pëdanë. Ty të ka thonë jo, mas ne ka thonë po, kur ka po që dojë me dështu takimin. Kjo është ideja, që sheshin ju këtë situatë? Por në, Samet? Situatën e inës me këta, po. Po, këtë përgjësi. Po, i spedi dhe qysh, kam janis, kam e kalzu, të ashtë nashta prej me këqyrë me njën, edhe që aja skena që u konë të mërgimi plëtës nuk ka pos faj, bile aty më konë kur ka thonë nuk po du me hi me bon dishka problema po dishka. Për në atë skene kisha propozuën si pas meje shamull te me pasin. To shvejnë për nej kur kam po me pasin te, nështë ta kish dollë edhe këne ina dyqysh për me po më vje keq, ju një keq. Nesëm, regullosht, kjo është me qef, kur gjë nuk ka obligu se këtu. Kishin qitë që janë gjinjat e na. Këndo është publikut me e obë disa takime si skeqe, është zgjedhja juj. Kush pranon? Valon, unë edhe... Po veç mës të mashtrohëm me menu që ka ndodhë për shkakti ose s'ka ndodhë për shkakti. Real Bob, i kalzojmë këtë sena që janë. Valon, ju e keni po kur ka ndodhë kjo, ju më kuna dhona atë në backstage dhe ku menua që arsio konë që sebepi unë jëmë kone, edhe që me hien takim edhe s'ka ndesh me bo. Unë e kum folë edhe me Bardhin aty, Bardhi më ka thonë mua që nuk ka problem me hien, tash që nashta ke, mu më ka thonë që ashtu, a puna që gjelozon me njën që i hit dikush në takim, nese kjo konë takimi impunum, aty kuptohet veç me bo me mi dikush mund takim kur të më zgjedh në qik, në i dal shkelma për jashtë të qesë. Ajo është këtë që tërsan. Ajo është skenon? Tamon, po të kuptoj jam po thamë. Edhe pak me njën,
Normal, ne, se e kuptoj se takime o konim punu, ma ti shkon kështu. Që gjelozon kemi i dikush në takim me aprish takimin, ka zë drejtë edhe mund këshar keq. Ideja ju ka dhonë këtyne dyve e aktrun te për mirë. Unë nuk besoj që keni dhonë skenar, ju keni dhonë ide, ama aktrinu kanë po perfekt. Perfekt, është ajo, është thjesht. Ta mon puna produksioni me bo short, me dashunu dë njëz. Ideja nuk është... Nëse kish gjenë... Keni di që është... Nëse i ka pengu që kjo, që puna e mërgimit ma mirë u dosh për fillimit me kalzu, që I kanë dit, i loshk. I kanë dit këtë. Po vjen keq që aty u shku i ka thonë Inës jo se vesh jo ti del. Nërsa po do këtë që nejna ka dojmë i qitë bordhin keq, po bordhi i ka bo që të punë për na me qitë keq. Sepse shmuj me një dikush, ndryshe me folë I kërkoj falje Inës, a mos m'dash me qëllim me qitë keq, me thonë që mo kështu se zbën se ti t'kesh ose t'qajnë ose t'i shka. Okej, neva dëm na kërku faljesh. Për qenë mirë, për qenë thash e vendos t'i vetë, unë thash për takim thash ku marrë. Bardha, din ti ma mirë se unë qysh kam i gjyku publiku Inën? A din ti ma mirë se unë qysh kam i gjyku publiku Inën? Unë se di, ti e di ma mirë antikon. Faleminderit, Bardha. Jap mendim. Po, tal. Unë mendoj këto që edhe Bardhi dhe Ina i kam faje të dytë, se Ina peshov që po këshyr mja gjuj topin Bardhit, se kjo më pa... Ka lidhe, Bardhi u mësu. Ja, po Unë e pranova. Okej, ama... Qashtu kon muhabeti, qashtu e kom një vetën, kur më tha kjo qashtu vjen in qashtu muhabeti aty na shqiptar, jena qashtu tani. Konvenu edhe ty me bo takimin. Mas parti mës me më pas konvenu se kisha pranu heqa se shar dhe i të studio. Sonë s'jam as i tipi të ndryshoj fjallë, ta po marvesh. S'jam si kur jo në ju i një bo si gratë e këshia. Njëherë shumica për juve si gratë e këshia i një bo. Ndryshe ma shumë shtini ju se na femnat. Ma shumë kërkon një falje ju se na, po kuptan. Që shkoken gratë e mira, që shkoken gratë e këshia? Që bajnë fjallë shtine kështu. Dhe ato e gratë mira po folin. Shumica jam bopit të në qështu. Po, vish ta jap një shajem. Po, vish ta jap një shajem. Nuk është që si ka konvenu se sa për shajem publikut, në momentet kër kemi dasht me gjiru, Ina u kone veshun hazër, e përgatitun, e grimosun, vetëm sa kanë fol, ka thonë, po dalë keqa najsan. E kemi shtinën edhe herë me ndru teshat edhe me i thonë ditën e mirë. Ama pëse s'ka shku me full me antikonën që to s'pe kuptoj? Talë, ja ka qenë krejt gati, ka ardhë me thonë, unë në 5, kom pun tjera, a muj mi kryu gjirimin ma para, i kena thonë, okej, ka shku në zyre, ka folë ma Bardhin edhe u dalë ka thonë se boj mo takimin. Okej, që kjo është kërësia. Kjo ka qenë. Nuk doj me qitë kërkon keq, po doj me mësu kandidat që nëse me dikon folë ndryshe, dalin fund sheshit senet, nuk muj mi shef, kalzej që këtu doj me bo qysh folë me ata dhe me mund dush me folë njësaj. Ma babes se dil një keq vetë, nuk dalim na. Mos se merë një produksionin me të mirë me kandidatat me bolojna për mas. Po drejtohem ty se që një kodë gjatë jemi tu të veneru, po le të vlenë për të gjithë. Njëtin sa nuk onë të bo dhe aja materi, po ja kemi nalu, nuk bojnë skenarët veçajt për bojmë ka shpet në kështu ping-pong, për një ja për prishëm, për ja për ndreqëm. Hala pa bo takime mirë, jetu i ndru pëlqimet të bo. Bëj pak ma serios, kalzoni këti publiku që ka hala sena njerëzore të na, që hala di me darsh, që hala bojmë edhe për hirë ndjenjave, jo veç për fame për emen. Mosni. Janë të bo... Shumë përbojnë danë vetit, shtu qysh po shqie. Veç vetit, kërkuj tjeta eqë. Veç vetit. Mish, ka që ke përsonte, na do të ta kemi nesër një takim tjetër të babadimnit, i cili është në mes të Agnesës dhe të Grekit, edhe kjo është me disa rëthanat vitit 3 kështu, do të ashin ju nesër, edhe na mas nesër do të analizojmë. Ndërsa për programin e fundit, i cili do t'jipet në televizion me datën 1-2022, do t'jet pak me muzikë, shtu më ambient me kandidatet, jo ku me ditë qka s'kem përgatit, ku me ditë diçka të madhe, po sa me pas një grim atmosferë festive, ndërsa në YouTube, si duket, do t'a qesi me datën 31, për gjitha ta që dojnë me pa. Ju falemderit gjithve, edhe shihemi nese.